sai, informai. Ansamblin folklorik Visalët e Krapës, njësia administrative Krapë Bashkia Tiranë. Balluket e ballit me pikën e parë këndon Mira Çatipi, pika e dytë valli i shehë Tiranës kërcen Shefqet Dervishi dhe Kaplan Bici, pika 3 kolazh me këngëtas me këndon Hanke Bajrami dhe pika 4 melodi me instrumenta popullor Bashkim Llafushi dhe Fadil Saliu. Dhe dua t'ju uroj me zemër festën e Ramazanit, muajin e shenjtë të Ramazanit. Gëzuar dhe përshëndetje.
Hajde, honke! Gotten er kommet til vågerne med mors matjorn i nebune. Gotten er kommet til vågerne med mors matjorn i nebune. Kule kiste vågerne med pseplone kejone. Unde jamme spie madre med kommende pune sume. Nesel kjøpa knire med døta kjøper droe. Nesel kjøpa knire med døta kjøper droe. Kore ke jævke tohu jamme nose. For te jesu med no. Thank you.
një shumë të madhe drenica heroike pak ma gjallë. Ne sot ne kemi fes, kemi dit lindin e generalit Gjiladin Goshit. Faleminderit për pjesëmarrjen tuaj.